Erdita për shëndetin e Ministrisë Bashku, vijon transmetimin e drejt për drejt në Report Televizion, shohim zhvillimet kryesore deri më tani. Për zgjedhur kryetarin e bashkisë i Marrës, votojnë 23.074 qytetarë, me Vangjil Tavos, Parti Socialiste dhe Petro Gjigurist, Koalicionit Bashkëtojmë. Si pas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nuk ka problematika, ndërsa deri në orën 10 ka votuar diçka më shumë se 12% e qytetarëve me të drejtë vote. Si pas organizatës minoritetit Greko-Monja, rreth 200 votues nuk kanë votuar në Himar Fshat, sepse u kanë skaduar kartat ID. Ata akuzojnë qeverinë se refuzoi të nxirrë të aktet për të garantuar drejtën e votës dhe për këtë shtetës, sikur se është vepruar në proceset e mëparshme zgjedhore. E Report Televizion dhe Shqiptare.com do të përcjellin sot hapasapi gjithë procesin e zgjedhjeve të 4 gushtit në Himar. Në kohë reale do të përcjellet çdo informacion nga hedhja e votës parte deri tek rezultati final i vullnetit të qytetarëve për të zgjedhur kryebashkiakun e ri. Zgjedhjet në Himar do të japin fund një betejë prej 15 muajsh të bashkisë padrejtues legjitim dhe të votuar nga qytetarët. Saga nisi 2 ditë para zgjedhjeve të 14 maj 2023 me arrestimin e Fredi Belerit dhe mpas dënimin e tij, ndërsa do të përfundojë sot me votën e mbi 23.000 qytetarëve. Në Rinas është shënuar një rekord se përket numrit pasagjerëve që kanë hyrë në vendin tonë në muajin korrik. Kryeministri Rama në një postim tha se vetëm në muajin korrik numri hyrjeve në Shqipëri kaloi 1 milion. Deputeti i Partisë Socialiste Erion Braçe shkruan se prodhimet e buqëve shqiptar janë të sigurt. Alarmet në Facebook të një gazetari që kohët e fundit është shfaqur si influencer TikToku, Braçe thotë se janë sabotim ndaj produkteve vendose. Atletja Luiza Gega nuk është kualifikuar dot për në finalen e gardës së 3000 metrave me pengesa. Gega regjistroi kohën në 9 minuta 27 sekonde 41 të qindat. Në këtë lojë olimpike Shqipëria mban shpresa tek mundësit që garojnë në data 8, 9 dhe 10 gusht.